Të nderuar shikues, ne rikthehemi transmetimit të debatit. Jemi në pjesën e dytë dhe unë po e ftoj më njëherë në debat zotin Klosi e do të kalojmë tek një diskutim i dimensionit të ndryshëm dhe po i rikthehemi Partisë Socialiste tani. Zotin Klosi, kryesia e Partisë Socialiste ka vendosur për datën e mbajtjes së asamblesë. Çfarë pritet nga kjo asamble? Është një asamble në rutinë e Partisë Socialiste për të diskutuar disa materiale që ne kemi për organizimin e partisë, për librin e rregullave të saj. Kongresi fundit i partisë miratoi statutin e ri të Partisë Socialiste dhe zbashku me statutin ne duhet miratojmë dhe librin e rregullave mbi të cilën ne bazojmë funksionimin e strukturës sonë dhe jetës sonë politike gjatë vitit. Po ashtu është një asamble ku do të diskutohen dhe problematikat në cilat kemi ne në raport me jetën e brendshme të partisë, po dhe përgatitjen e partisë për zgjedhjet e ardhshme lokale. Siç e thash, ne jemi një parti e cila e kemi shumë të fortë dimensionin elektoral. Fillojmë shumë shpejt përgatitjet për garën elektorale. Gara e Partisë Socialiste është një garë e cila tashmë për pushtetin lokal vjen përsëri me detyrën që ka Partia Socialiste për të fituar të 61 bashki të vendit dhe prandaj na duhet një punë e madhe, një punë që është shtrirë tashmë në territor, është shumë e lidhur me territor. Duhet marrim shumë tepër opinionin e qytetarëve, shumë tepër mendimet e tyre. Duhet vlerësojmë kush do të jenë kandidatët tanë për të garuar për garën e ardhshme elektorale. Këshillat socialist, përgatitjen e tyre, këshillat bashkiak, përgatitjen e tyre për zgjedhjen e kandidaturave, për të qenë sa më të përgatitur për i garë që ne e trajtojmë një lloj si çdo garë tjetër dhe prandaj po përpiqemi që të fillojmë jetën tonë organizative që brenda kësaj pranvere dhe tashmë në një proces natyrisht aktiviteti politik. Po ashtu, Partia Socialiste e Shqipërisë do të vazhdojë që të mbështesë filozofinë e fortë qeverisë shqiptare të bashkëqeverisjes, angazhimin gjithmonë më shumë në debat publik të qytetarëve të tjerë, cilët votojnë ose jo Partinë Socialiste, por kemi në plan që shumë shpejt fillojmë dëgjesat publike me strukturat e partisë, me mbështetësit tanë, me njerëz që votojnë apo pëlqejnë Partinë Socialiste, për dëgjuar opinionin e mënyrës se si funksionon shteti, çfarë ministrat bëjnë, çfarë drejtues të lartë realizojnë në territor, si po ecin politikat qeveritare dhe reformat qeveritare në raport me njerëzit. Pra për ta përfshirë gjithmonë më shumë qytetarin e zakonshëm, thjesht, në debat drejt për drejt për politikat dhe qeverisje.